Me mira të punësuar në vend nga viti ardhshëm do të dorëzojnë deklaratën individuale të të ardhurave personale. Të gjithë qytetarët që gjatë këtij viti po paguajnë me rrogë mujore mbi 100 mijë lekë, e brenda 31 marsit të vitit të ardhshëm, do të duhet që do dorëzojnë divan. Deri më tani, deklaratën individuale të të ardhurave personale e kanë dorëzuar të gjithë ata individ që kishin të ardhura vjetore mbi 2 milion lekë në vit, ose pagë mujore mbi 166 mijë lekë. Por prej vitit 2023, me ndryshime që pësoi ligji i tatimit mbi të ardhurat, u vendos që do të zgjerohet fasha e qytetarëve që duhet të dorëzojnë këtë deklaratë. Dorëzimi i divas i shërben administratës tatimore për të bërë kontrole për evazionin fiskal si dhe për të hetuar pasurinë. Deklaratat e të ardhurave të dorëzuara gjatë këtij viti që janë për të ardhurat e 2023-shit, po analizohen deri në fund të dhjetorit të këtij viti e do të shërbejnë si bazë për të ballafaquar të ardhurat e deklaruara me pasurinë që disponon individi. Kjo strategji e ballafaqimit të pasurisë me të ardhurat e deklaruara do të përfshijë të gjithë individet që dorëzojnë deklaratën individuale, thuhet në planin e veprimit të Ministrisë së Financave 2024-2027. Aktualisht në vend janë mbi 130.000 të punësuar që kanë paga mbi 95.000 lekë në muaj, por ende nuk është konkluduar me numrin final se sa qytetarë do të dorëzojnë divan për vitin ardhshëm. Mbi 73.000 persona kishin detyrimin të dorëzonin divan këtë vit, nga të cilët mbi 24.000 qytetarë kishin mbi 2 milion lekë të ardhura në vit dhe 49.000 të tjerë ishin të dypunësuar. Kush nuk e dorëzon deklaratën gjobitet me 3.000 lekë, të cilës i bashkëngjitet edhe interesi e kamatvonesa.